në shkolla, në mënyrë kategorike, si të rrezikshme për adult, për ata. Informacion. Sigurisht, unë do ta vazhdoj ta ndjek këtë, sepse është një detyrim ligjor. Zoti Berisha nuk ndodhet në sallë. Zoti Adi Qose. Po, ndjesë, ndjesë! Prezantohet projektligji. Shtrira në 6 qytete kryesore: në Shkodër, në Lezhë, në Elbasan, Fier, Berat dhe Vlorë. Korporative. Ka nevojë për transparencë në mënyrën se si. I impianteve moderne të trajtimit të ujërave të ndotura do të reduktojë ndotjen dhe do të mbrojë pasuritë tona natyrore. Së katërti, nëpërmjet këtij projekti. Edhe një herë, edhe një herë. Nga të gjithë ju kam folur vetëm unë për naftën, kështu që lëreni këtë muhabet, se jeni të zënë me gjëra të tjera, mos u merrni me atë pjesë. Ajo që doja të thosha lidhur me huan që po marrim sot. E kuptueshme që regjimet bashkëpunojnë midis tyre. Është krejt e kuptueshme, sepse.